ditën e sotme, juve në fakt e cekët pak gjatë fjalës që parashtruat, por ka një procedim dhe ndaj 24 deputetëve të Partisë Demokratike, të cilët për pos faktit që rrezikojnë përjashtime afat gjata nga parlamenti, ndoshta do duhet përballen edhe me procese gjyqësore apo edhe me drejtsinë. Si e shikoni këtë lloj vendimarrje dhe a mund të ketë një përshkallëzim akoma dhe më të madh të aksionit të opozitës në parlament, pra më shumë se sa ajo që pam dje me djegën e karrikeve? Ardit, të gjitha këto janë akte të një regjimi kriminal i lidhur kokë e këmbë me krimin dhe drogën, në të cilë kërkon të shuaj zërat e opozitës. Ju garantoj se opozita ka zbritur në shesh dhe gjerën për mbush e misionit saj e vendosur për çdo sakrificë. E vendosur për qëndresën më të fuqishme, ajo nuk tërhiqet. Zoti Berisha, Osman Stafa, News 24.